Përshëndetje, ju flasim nga Rudari, këtu ku është vendosur njëra prej barikadave që bllokon qarkullimin në këtë rrugë nasionale që shpije deri tek pika kufitare në Jarinj mes Kosovës dhe Serbisë. Sikur këtu, një bllokadë e tillë është vendosur edhe në rrugën tjetër nasionale që çon deri tek pika kufitare në Brnjak. Këto dy rrugë janë të pamundura për të qarkulluar me automjete. Me gjitha të situata është e qetë dhe ka qenë e tillë gjatë gjithë ditës së sotme. Ne kemi qëndruar në pjesë kryesore të veriu të vendit për parë se si po zhvillohet situata që mund themi se është e pezulluar që prej së shtunës në brëma, pasi që serbët lokal vendosën që t'i blokojnë rrugët dhe ta pamundsojnë qarkullimin me automjete në për të dyja rrugët nacionale. Afër me është patrulla statike e Kforit Polak, e cila që nga mbrëmja e së shtunës është duke qëndruar këtu për ta monitoruar nga afër zhvillimin afër blokadës, barikadës, në cilën bëjmë pjesë rreth 5 automjete të rënda. Megjithatë nuk është vërejtur qarkullim i njerëzve apo i serbëve lokal që mund t'jenë edhe pronar të këtyre automjeteve. Ne kemi qëndruar edhe në Mitrovicën e Veriut, atje ku po patrullon vazhdimisht policia e Kosovës me njësitet e saj, edhe atje qarkullimi është i zakonshëm, qytetarët kanë dalë për t'i kryer shërbimet e zakonshme, nuk është e vërtetë se janë të mbyllura dyqanet dhe nuk ka krizë ushqimore. Ne kemi parë persona duke blerë në për dyqanet e llojeve të ndryshme, sikur se ushqimore, ashtu edhe të tekstilit dhe lloje të tjera të bizneseve të cilat kanë qenë të hapura gjatë ditës, pra nuk është e vërtet situata e krizës qoftë me ushqim, qoftë me shërbimet e tjera në zonën veriore të Kosovës. Në përgjithësi, pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarëve për t'u larguar barrikadat nga këto rrugë, ne në teren nuk kemi vërejtur vullnet të serbëve lokal që ta lirojnë qarkullimin e lirë për automjete. Kjo mbetet të shihet nëse do të realizohet pas ndonjë marrëveshje politike me intervenimin e faktorëve ndërkombëtar të cilët janë goxha aktiv ditëve të fundit, edhe me deklarata por edhe me vizita qoftë në Kosovë ashtu edhe në Serbi. Kjo është situata pak a shumë e ditës së sotme. Policia është vazhdimisht në përpikat që janë të vendosura nga operativa, kurse gjatë ditës në Mitrovicë është parë edhe ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveshla, është parë në pjesën jugore të Mitrovicës, se cili nuk ka dhënë shumë detaje për vizitën e tij, por vetëm ka thënë se është çdo ditë në Mitrovica e ka qëndruar shkurt dhe nuk është përgjigjur pyetjeve se nëse ka ndonjë arsye të veçantë sepse ka vizituar jugun e Mitrovicës gjatë ditës së sotme. Gjatë qëndrimit në Verinë kemi parë se serbët lokal janë duke i shfrytzuar disa rrugë alternative që janë më lokale për të kryer shërbimet e veta, për të dalë ta zëm në qendër të Zubin Potokut apo në qendër të Zveçanit. Atje kemi parë dhe automjete të rënda, kamion, tregtar të cilët janë duke qarkulluar andej. Me gjitha të edhe në për ato rrugë kemi parë patrulla të Kforit dhe Euleksit. Pra situata është nën kontrol nga forcat paqëruajtëse dhe çdo gjë është nën monitorim të tyre. Nuk ka ndonjë incident që mund të theksohet se është derivati kësaj situatë të krijuar që nga e shtuna, pasi serbët vendosën në këtë formë të shprehin kundërshtitë e tyre ndaj arrestimit të ish policit Dejan Pantiç, i cili dyshohet se ka qenë njëri nga organizatorët e sulmeve kriminale në zyrat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në KKZ, në Komisionit Komunal të Zgjedhjeve. E deri më tash situata ka mbetur e till. Ka sa i përket ditës së sotme për krejt zhvillimet çfarë ne kemi parë dhe kemi dëgjuar sa i përket veriut të Kosovës.